Pra jemi për më u rikthy dialogu, sa ma shpejt, pa e lidhë me taksën, jemi për me mri deri të një marveshje obligative, ligjore, gjithë përfshirëse për një herë reciproke Kosovë-Serbi, mirë po jo për një marveshje që e ka për bazë ose merë për bazë e ndryshimet e kufive dhe të teritorëve. Kjo është këtim prapa, hapja që është e shë kufive dhe teritorëve në Balkan, është pikrisht ajo që ne e dim që është agjende Vladimir Putinit, pra për me mbajt Balkanin hapur, se kur kush nuk garanton kur hapet një kufi, që ka ndodhë me te pasaj. Edhe hapja e kufive nuk mendoj që është teme thjesht hapje e mbyllje, po është hapje dhe kriza dhe tragedi në janë. Ja, për shumë, sot ju kom bo gati, ja fotokopion dikush, ja këtu kom vijen kufitare mes Republikës Kosovës edhe Republikës së Serbisë, janë 381 km kufi, është kufi administrativ i Jugoslavisë dikur, Kosovë-Serbi, me kushtetutën e Jugoslavisë këta kufi nuk ka mujtë më ndryshu një anëshëm, me shpallin e Kosovës pavarur edhe vendimin e gjykatës ndërkombëtare, ten kufit Kosovë-Serbi, janë të shënum, janë krejt koordinatat, pra për çdo vend janë koordinatat në të gjithë zonën. Unë do të bëj edhe një publikim, do të të jap juve medjave sa më në detaje këto. Pra ne kemi kufi Kosovë e Serbi, janë kufi të pranum edhe për Serbis, të respektum se ata patrullohen dy janë. Nuk e di në qëfar kontesti e ka shpjegue prezidenti qështjën e Luginës për Sheves, por me kushtetutën e venit tonë, nuk kemi pretendime territoriale, edhe kuptohet nuk e kërkojmë njohjen duke dhanë territor. Pra nëse çmimi për njohje është me dhanë territor, nuk kemë nevojë për njohje, mujmë me pritende, pra mujmë edhe pa marrëveshje.